Shumë mirë që jemi rikthyer, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Sot do të jemi për të diskutuar një çështje shumë të rëndësishme që ka të bëjë me solidaritetin, me ndjenjën njerëzore, me shumë elemente të cilat kanë të bëjnë edhe me fatet e një njeriu i cili është një fëmijë, është një njeri i cili duhet të përballet me një sfidë mes pa nevojës patjetër për mbështetjen, sepse është vërtet një nevojë shumë të madhe, bëhet fjalë pikërisht për një Jurgen Çipi, është ismur me leuqemi dhe sigurisht ka tërhequr vëmendjen. Shumë interesante, një grupi të rinj, të cilët të përbëjnë Ministry of Events, që është pra një bashkim i një grupi të rinj të cilët organizojnë evente. Dhe gjithë këto evente që organizojnë dhe mbi gjitha i organizojnë në rrugë, ne do diskutojmë me protagonistët të lidhur me këtë iniciativë, por të gjitha ato çfarë marrin prej këtyre eventeve i kanë vendosur në shërbim të kurimit të Jurgenit, i cili është pra i sëmurë me leuqemi. Unë me njëherë duhet i prezentoj dhe t'i falenderoj vërtet për këtë nismë dhe sigurisht edhe për këmbgulljen që ata po tregojnë për të realizuar këtë mision shumë të rëndësishëm, pra për të tërhequr vëmendjen e qytetarëve, të kompanive, të bizneseve, të njerëzve që kanë mundësi të kontribuojnë, që të mendojnë paktën për një moment, heqin diçka nga vetja tyre e të shpëtojnë një jetë në këtë rast. Janë Tea Bashllari dhe Artemis Zoga, cilët unë i falenderoj që janë këtu në studio me ne. Mirë se erdhët, faleminderit Tea, faleminderit Artemis. Është për të përgëzuar kjo iniciativë. Në fakt, ju keni kohë që merreni me evente, por ky është një rast për cilëve ne marrim një mësim shumë të rëndësishëm. Se të rinjt nuk mendojnë vetëm për arktimin dhe nuk është ajo për perceptimi on block që kemi ne për të rinjt, që mendojnë vetëm për veten e tyre, për arktimin, të harxojnë paratë prindërve dhe kaq, shkojnë të rinjt pubeve lokaleve. Si lindi kjo ide dhe si erdhët tek rasti i Jurgen Çipit, Artemis? Dhe ne kemi marrë një kontakt nga Jurgeni. Jurgeni, përveç se një i ri që ka dëshirë të arktohet si gjithë të tjerë, është vetëm 20 vjeç. Unë e thash fëmijë, po në fakt bëhet fjalë për një të ri, një bashkëmoshatar tuaj. Po. Dhe përveç se është një djal i ri që do të arktohet si gjithë në tjerët, ai është edhe miku jonë. Dhe kemi marrë një mesazh kontakti nga Jurgeni që kërkonte ndihmë financiare dhe në këtë mënyrë u mblodh gjithë grupi Ministry of Events dhe diskutuam për një event bamirësie ndryshe nga herë të tjera të dilim nga rrjetet e klapeve dhe të organizonim diçka akoma më të madhe në rrugë. Donim që t'jepni një mesazh sensibilizimi për gjithë njerëzit, jo vetëm për moshatarët tanë, sepse rruga mbledh këdo, mbledh edhe biznesmenin, mbledh edhe të riun, gra, burra, fëmijë, mbledh që të gjithë. Dhe donim që të ishte ky event fillimi i një nisme dhe solidarizimi për gjithë njerëzit. Absolutisht. Për të përgëzuar, për të rrësuar Tea, si u bot bashkë, si u krijua e gjithë kjo frymë, se unë thash, ndoshta pak është krijuar dhe ideja që të rinjt nuk është se janë shumë solidarë dhe nuk krijojnë nisma të tilla, po ju na konfirmoni krejt kundërtën. Atëre, Artemis e tha dhe pak më parë që mblodh grupi dhe kështu lindi ideja. Edhe më pas ideja u shkruaj, u mirëmendua, u bë një projekt për këtë çështje. Edhe filloi gjithë secili duke shpërndarë ajo shoqëria vetë, që të bëheshim sa më shumë në rrjetet sociale, gjithandej, ball për ball, pi një kafe, ja thua dikujt, ai dikush ja thot dikujt tjetër. Edhe u munduam që të hapeshim sa më shumë edhe që njerëzit na ndjekin sa më shumë. Kjo është në një mënyrë, po e them, ajo ftesa që ju i bëni njerëzve, sigurisht me kësaj shoh që keni edhe bashkëpunime me institucione, si ka qenë, si është tani, është një organizim i mirëfillt, nuk është më thjesht një iniciativë shoqërie me që ju e njihni Jurgenin. Ai u ka kërkuar një farë mënyrë ndihmë, u ka bërë apelin, po tashmë e keni institucionalizuar këtë sinizm, Artemis. Atëherë, institucionet shtetërore të paktën janë treguar shumë të gatshme që të na ndihmojnë, por kemi pasur probleme me shumë kompani dhe prisnim që të ishin akoma më shumë logo aty në posterin tonë. Vërtet është.
Po pse, na... pse ky? Ku e ndeshni më shumë vështirësinë tek njerëzit apo tek kompanitë, tek bizneset, tek ata që në fakt nuk kushtojnë madje po të bëjnë 2-3 biznese nga ato që njohim ne të mëdhajat në këtë vend, mund ta kishin zgjidhur problemin e Jurgenit. Ani kjo është ideja që ne menduam diçka, duke qenë se njerëzit mundet mos të arrinë shifrën që i nevojitet Jurgenit, i ju drejtuam kompanive, duke qenë se është ajo që thatë ju, duke u bërë 2-3 bashkë, Jurgeni mund shpëtoj shumë kollaj. Dhe u fokusuam të kompanit, ndërkohë që ajo që vumë re ne ishte që njerëzit ishin më të solidarizuar ndaj këtyre problemeve dhe kompanit fare. Si funksionon? Si shkoni? Shkoni trokisni në kompanit apo iftoni të bën pjesë këtyre eventeve që ju organizoni në mbështetje të Jurgenit? Normalisht në për kompani jemi prezentuar me një projekt të shkruar. Dhe kam përshimi se është hera e parë, sepse ka iniciativa bamirësie, por jo me një projekt, pra në mënyrë që të regoni të besushëm të kompanit, se në fundit një kompani mund të dhe të dyshoj në misionin e vërtetë të një ndizmet. Unë e thash, projekti ka qenë i mirë menduar dhe i mirë shkruar, dhe i dikus. Edhe jemi prezentuar me një projekt të shkruar në kompani, edhe i kemi ftuar ata të bëhen pjesë e organizimit tonë, normalisht pa i detyruar edhe pa i imponuar. Por që, e tha dhe Artemisi, është më e thjesht komunikosh me të rinjë. Më solidarja në të rinjë që vinë aty, më lidhen. Si është kjo organizimi, prej sa kohë, si ma shpjegoni pak, qëfar ndovë, si im lidhë njerëzit, se tani nuk është im lidhë në një pub apo në një lokal, paktën me qëfar më thatë për para, apo gjithë shka bëhet në rrugë, një organizim në rrugë, një event masiv, besoj. E njerëzit për lajmërë njëri tjetërin, fjalla është hapur shumë, është një event maraton ditë në shtunë, dhe fillon nga ora 12 dhe mbaron orën 12 natës. 12 të drekës? 12 të drekës mbaron 12 natës. Dhe si funksionon? Si ju luanin rrugë, muzikë, qëfar ndohë? Atërë, në gjdo cep të rrugës, kemi vendosu kutit me foton e Jurgenit, dhe i bëjë thirje gjithë njerëzve që kudoj që t'i shofin këto kuti të dorëzojnë, të dhurojnë mësak diçka simbolike në vlerë monetare. Jurgeni fatë mirësish nga ropa të është në regu, që që a ishe i nevojit të është vlera monetare. Sa i duhet? Êshtë një shumë e konsiderushme? Shumë e madhe. Rëth 200 mjera. Që është për një të ri, për një familje shqiptare, është në shumë pa përbalushme. Është një mjekim edhe një kur afat gjate. I kishë parë, nuk është se është një operacion që mund të zhvillohet brënda pak kosh dhe cëmështë, po kërkon edhe trajtim. Edhe trajtim bas, po. Si, pastaj, si funksionon, si bëhet donacioni në eventet tuaja? Atër nga... Që ta dinë ata që përna ndjekin, që të vinë të shtunën, atje dinë se si të funksionojnë, t'i kenë gjërat të qarta. Gjdo produkt i shqitur atje shkon... Nesër, po thënë, shtunën, se duke që... Nesër. Gjdo produkt i shqitur në atë rrugë, fitimet e saja të shkojnë për operacionin e Jurgenit. Po mund të kontribuojnë, kanë edhe një vend ku mund të kontribuojnë... Po pa tjetër, janë kutit me foton e Jurgenit, ku do? Tradicionalet, pra, të mbledhjes fondëve bamirësisë, në për me kutia që dalin njerëz në rrugë e mbledhin, por ju keni shfrytzuar aftësinë tuaj më të mirë, pra, që është organizimi eventeve, kush ju është bashkuar, sepse përveç shoqërisë, flasim tu, se do ju duhen DJ, do ju duhen produktet për t'i ofruar, dhe sigurisht për t'i shitur, më pasë për t'ja këthyre në ndimë monetare e Jurgenit. Pa tjetër, për DJ-t janë 12 emra, 12 emrat më të mirë të Tiranës për momentit. Se kjo është për të përgëzuar, për të vlerësuar, se ne shohim DJ-t si njerëz që vënë ato kufje dhe nuk duan t'ja dinë për asgjë, edhe luajnë muzikë, po ja që kanë edhe ata solidaritet, po aq sa ju si të rinjë. Ata janë donatorët më të mëdhej dhe unë i falenderoj shumë. Më thënë që të bëhen 12 DJ-t më të mirë të Tiranës bashkë për një kaos është gjë shumë e madhe. Po, kanë qënë dhe support i parë që në dha edhe shtys për të vazhdua akuma më shumë, për të bërë më të madhe. Përgjigjen e parë pozitive kemi marë nga DJ-t.
Kjo është herë e parë që organizoni evente për bamirësi apo e keni praktikuar edhe më herët? Atë e kemi bërë dhe vitin e kaluar, po e kemi bërë në klub. Po. Ka qenë me përmasa më të vogla, ka qenë për fëmijët e rrugës me qendrën Arsis. Ndërsa këtë vit është për një kauzë të një miku ton. Dhe është me përmasa më të mëdha, përmasa rruge, përmasa masive. Edhe në evenimentin e parë, pra në mbledhjen e parë të fondeve, keni konfirmuar që janë përsëri qytetarët më kontribuës se sa bizneset, siç ishte në rastin e Jurgenit, pra vazhdojnë të jenë qytetarët më solidarë se sa ata që realisht e kanë mundësinë. Vazhdojnë akoma, vazhdojnë. Po pse kjo? Si e shpjegoni? Si e kuptoni ju duke qenë se jeni në kontakt? Pse ndodh kjo gjë? Nuk e di, po gjëja e parë që pyesin është ç'a fitoj unë? Edhe bizneset. Po patjetër, po biznesi si qytetari nuk fiton gjë. Po bëhet fjalë për njëri të smur, çfarë pret fitoj dikush për një fëmijë të smur? Realisht as njëri të smur. As nuk duan t'ia din fare. Ndërsa nga ana qytetare unë mendoj që njerëzit janë pak më afër asaj realitetit përditshëm. Këtyre ndollive të tilla, edhe prandaj ndoshta janë edhe më solidar. Si erdhi si kjo ideja, nga e morët, apo thjesht u lindi në i moment se duaj, pra me që Jurgeni u kërkoj një farë mënyre, po e përdor fjallën ndihmë me thonjë, za, se a i sigurisht ka kërkuar solidaritetin më shumë të sa ndihmë në besoj, po si lindi si ide, e kishit ndeshu diku, e kishit par diku, apo ju erdhi papritur dhe... Jurgenin? Jo, ideja e mënyrës si është konceptuar eventi, pra që të shërbej eventi që ju e keni tashmë në profesion, po themi kështu, për organizimin e eventeve ta shfrytëzonin bamirësi. Ne ishim në kafe me njëri tjetrin. Po pra, domethënë lindi prej jush, nuk është se ju e pa diku e ndeshët diku si një formë dhe e morë dhe e shtyhet në Shqip në kuptimin e. Ne patëm një forcë shumë të madhe, domethënë brenda vetes që menduam të tillë me idenë që një event i organizuar në rrugë do lëvizi, do qarkulloj më shumë njerëz, cilët do kenë mundësi të argëtohen, bëjnë dhe bamirësi njëkohësisht, se sa brënda mureve të klabit. Jo se është, do më thënë, shumë më mira, po. Po thjesht, nga që shumë që i nevojitet është shumë madhe... Për të kësyrë pak në masivitet, pak për të kësyrë më masive. Idejnë më shumë, po. Se sa, nështë, sepse njerëzit edhe në pub, nështë mund vinë me shumicë, po themi për ta masivizuar si ide. Ideja ishte e tillë që solidarizimi i njerëzve mos mbaron të aty, me atë e vend. Do thonë ne e nisim dhe ata e vazhdojnë vetë. Kjo pra është për ta për të shkuar përtej asaj rrugicës ku mlidheni ju, për t'ia shpjeguar njerëzve ku mlidhen se ndoshta shumica e rrugica e Lollipopit. Rruga Pjetër Bogdani. Te rruga Pjetër Bogdani, pra aty kthehet në një pub madh, gjithë rruga keni mundësi të tregoni vërtet solidaritet dhe të shpëtoni një jetë, siç është edhe motoja e spotit tuaj. Që unë them ta ndjekim për ta kuptuar, sigurisht ta transmetojmë edhe tani dhe ta përtransmetojmë edhe një herë në fund të bisedës që të kuptojmë vërtet se çfarë është në thelb ky mision i Ministry of Events, o më sakt, më pëlqen ta them të një grupi të rinj që organizojnë evente për bamirësi dhe kjo nuk është se na ka ndodhur shpesh në Shqipëri. Ta ndjekim, kthehemi pas pak. Oke, kjo ishte edhe me i farë mënyrë e thirja që bëjnë ta të rinjë për gjithë ju që dilni se dilni për jetë nate, e keni në adrenalinën tuaj jetën e natës, shfrytëzojeni edhe për mirë, sepse në fund fundit ato para që do shpenzoni për të pirë diçka, për të argëtuar një të shtunë, me që është nesër e shtunë, edhe sot që është e premte, që shumica njerëzve shkojnë e premten, mos shkoni sonte, ruajeni, shkoni nesër të rrugica e Lollipopit, aty e keni, pra në rrugën Pjetër Bogdani, mundësin për ta shfrytëzuar drejt atë shumë parash që keni vendosur të argëtoni me ta. Që mos hezitoni, nesër 12 me 12,
pafundësisht mundësi edhe ata që nuk e duan jetën e natës, e kanë mundësinë ditën, edhe ata që e kanë jetën e natës si primare, e kanë mundësinë të bëhen, tregohen dashamirës dhe sigurisht solidar me Jurgenin. Ai e ka të pamundur t'ju ndjek në këto aktivitete. Si po e pret, si po e jeton këtë moment? Jurgeni mezi e pret këtë event. Unë komunikoj vazhdimisht në rrjetet sociale me Jurgenin, edhe në telefon. Ai është në spital, ku është detyruar të qëndrojë në ishtruar në spital? Jurgeni është ishtruar, po mund ta përdori telefonin. Jo, dakor, po për ta kuptuar vërtet gjendjen e tij, se ndoshta sigurisht pyet dikush ku është, ku s'është, sepse ai është Jurgeni është ishtruar në Milano. Pamundur, pra është në Milano. Po. U bë prej muajsh. Prej 2-3 muajsh diçka e tillë që Jurgeni është ishtruar. Dhe është shumë entuziast për eventin, madje i ka dhënë shumë forcë me sa kanë parë. Po, mbi të gjitha, përveç parë, sepse jo gjithmonë janë paratë ato që japin forcë njerëzit. Është solidariteti dhe sigurisht kur shef, besoj se atë rreth të gjerë njerëzish shoqëror që solidarizon, besoj se kjo është një shtysë më e madhe për Jurgen, apo jo Tea? Unë do kisha shumë dëshirë që Jurgeni të ishte me ne, po është e pamundur që ai. Është vërtet në pamundësi që ai të lëvizë. Megjithatë, uroj që Jurgeni ta ndjeki të vazhdoj ta ndjeki në rrjetet sociale me video, me postera, me edhe marri forcë dhe guxim se është e ka jetën para edhe ka jetën e gjatë. Patyshim 20 vjeç. Më trojë që shumë vëmendjen në spoti. Tea po më thoshe që dorën më të madhe të realizimin spotit e ke ti Artemis, paktën kështu na tha Tea. Tani të gënjeu dorën më të madhe ka pasur DJ Viki dhe përshëndesin Viki je si shpirt. Viki ka dorën flori, kështu që merita ti takojnë atij. Megjithatë ne punojmë gjithë bashkë dhe gjithë secili jepi dedë veta, kështu që del diçka e bukur. Qoftë me video, qoftë në event, qoftë poster, çfarë do lloj gjëje. Do të ne jemi rreth shumë i madh. Si janë bërë xhirimet se pashë kishte element shumë artistik, sigurisht për të rrequr vëmendjen, megjithatë solidar. Si është realizuar gjithë këtë? Tani t'ju them një sekret, e di që Viki do më vrasi pas kësaj. Jo, se ne po luftojmë për shpëtuar jetë, jo për të vrarë, që Viki. Xhirimet nuk janë bërë në rrugë, xhirimet janë bërë në shtëpinë e Vikit në orën 2 të natës. Interesante. Që Viki ka bërë çdo gjë me kompjuter, me fantazinë e vet, në bashkëpunim me trurin ton, normalisht kur janë tre trua aty, ç'a nuk bëhet, ç'a nuk arrihet. Çfarë ndjesi ju jep ideja e solidaritetit, e mbledhjes fondeve, se ju jeni të rinj për ta mposhtur atë imazhin që kemi për të rinj që nuk është se vrasin menjen shumë, mendojnë vetëm janë pak pra po themi shpërdorues të jetës përgjithësi. Unë jam me mendimin që duhet të bëhesh pjesë e rasteve të tilla dhe ti ndjekësh më nga afër që ta kuptosh se sa vërtet duhet të jesh solidar edhe se sa e vështirë është. Mendoj që duhet të jesh afër, shumë afër personit apo historive të tilla ku ka nevojë për solidaritet dhe humanizëm. Mbi gjitha, e vetmja gjë që ka në dorë përpos çështjes materiale, njeriu është humanizmi moral, edhe të paktën atë është minimumi, që ne nuk e gjejmë këtë gjithë, domethënë. Kjo është vështirësia më e madhe. Absolutisht. Do ta vazhdoni këtë nismë, sepse sigurisht nesër ndoshta nuk do të realizohet e gjitha ajo që është në synimet e këti eventi apo këti misioni që keni marrë ju. Si do ta vazhdoni, si do ta ndihmoni Jurgenin, apo duke e përçuar, siç ishte ajo tha, fjala ishte, pastaj u përçua fjala. Arma më e fortë që kemi momentalisht është fjala edhe miqësia që kemi me njerëzit. Absolutisht një apel unë e kam për kompanitë, për bizneset. Mos ta shohin një rast sëmundje edhe sëmundjen ta shohin si mundësi e fitimi. Edhe për institucionet, do më përqente shumë të ishte edhe ministria, nuk e di, në pak nuk e pash, ministria shëndetësisti, po bashkia, dakord, dhe falenderojmë dhe e vlerësojmë, po ministria shëndetësis du të ishte pa tjetër aty. Edhe nga ministria shëndetësis në kemi marrë një telefonat dhe ishte shumë flesh, nuk e prisnin fare, ma dhe që do përgjishnë. Ishte shumë pozitive, nga ka dhënë disa opcione për Jurgenin, të shojmë qarë mund të realizohet. Sepse në këtë rast mund të jetë, në roli Ministrisë Shëndetësisë mund të jetë për të nërhyrë, për të gjetur vëndin e duhur, apo edhe për të krijuar ndoshta një komunikim që spitali në Milano, apo në çdo vënd ku tjetë e mundur, sigurisht të krijojë disa facilitete për rastin e Jurgenit, qoftë edhe financiare, se mundësit janë për të ndërtuar këto bashkëpunime mes institucioneve. Shiko, realisht ne
prisnim një përgjigje pozitive, po jo një angazhim të tillë nga bashkia dhe nga Ministria e Shëndetësisë. Janë treguar shumë solidarë dhe na kanë ngrohur shumë ky fakt, domethënë ka qenë edhe ajo një shtysë për ne. Ka qenë dhe koha, domethënë, ka qenë për një kohë shumë të shkurtër përgjigje. Sa kohësh jeni duke u marrë me këtë punë? Prej 2 javë gjysmë. 2 javë gjysmë. Sa shumë, thon drejtën tani, ndoshta. Janë shumë. Po ti je i fushës edhe të organizosh një event të tillë është shumë pak kohë. Më thonë, duhet më shumë. Po pra, pikisht këtë po them pra, nuk është kohë shumë e gjatë dhe e mjaftueshme për të bërë të gjitha, për të realizuar të gjitha ato që ju ndoshta keni pritur, ndoshta diçka më shumë për solidaritetin e shqiptarëve, po gjithsesi ajo që është zgjënjur është vërtet biznesi, dhe mua më vjen po ashtu sa ju keq për këtë. Sigurisht qytetarët, më aq po jo gjithmonë qytetarët i kanë mundësitë, ëh, se sado të jetë ai kontributi, prapse prap është kontribut modest përballë një shume 200 mijë euro, siç thatë ju, që do t'i mundsonte Jurgenit të gjitha terapitë duhura për t'u kuruar. Interesant, Ministry of Events. Pse kështu, Jurgen? Ti, më falë, Artemis. Yes, Jurgeni në gojnë. Dhe të jetë duke në ndjekur. Jurgeni në përshëndesim. Absolutisht, dhe unë e përshëndes shumë dhe japë kura, dhe du të ketë kurajo, të besoj e ende të, sepse ka shok ka qëtë mirë. E i duhet bëti fort, se ne e presim të vi. Pa tjetër, gjithë. Jurgeni e shumë qënë i fort. Absolutisht. Unë e njofë prej kohës edhe. Po jam i bindur që kur të ketë mbaruar gjithë procedurat, do ta kemi këtu në studio, da diskutojmë po, pa tjetër. Gjithë të sfidë. Pa tjetër, inshallah nuk ka emocionet. Do e zilim, do i kalojmë emocionet. Si ka lindur, si është Ministria e Eventeve që keni organizuar? Tani dalim pak, sigurisht ta shohim edhe në aspektin e gjitha tyre çfarë ka bërë Ministria e Eventeve. Kemi qenë vetëm 4 veta, fillim. 3 vjetë më parë. Mi po, fantazia jonë ishte shumë shfrenuar. Më shfrenuar nga vetë organizimet e klubeve. Nuk na ngrofnin më ato evente që shikonim për natë. Se vetë ne jemi fansa tjetës natës. E nisim të hënën, mbarojmë djelën. No sleep. Se mbaroni fare. Nuk ka gjumë. Nuk mbarojmë kur, do më thëmë. Dhe... Po, Jurgeni, ka qenë pjesë e kësaj... Ka qenë. Se prandaj duhet ta bëj edhe pak kështu... Jurgeni dhe pse nuk është... Që t'i japim... Po, Jurgeni dhe pse nuk është, do me thënë, prej kohësh në grup, sepse po kurohet, Jurgeni ka rreth një vit e gjysë, 2 vjetë që është pjesë e grupit. Ka qënë shumë aktiv, ka qënë shumë entuziast për aktivitetet tona, me zi i priste, do me thënë, në bajë mëndë mesajet me Jurgeni që o vla nuk po më zëj do të gjumit, dhe më thënë, 2 ditë para eventit, me zi e presë, kam shumë emocione, dhe në edhe Jurgeni ka qënë fanë si jetës natës. Më vjenë mirë, absolutisht që ka shokë ka qëtë mirë Jurgeni, që të pakten solidaritetin e kanë këtyrë në armën më të mirë për ta mbështetur atë solidaritet, jo vetëm financiare, se nuk duhet nga trojët kjo, sepse shumë i rëndësishem solidariteti moral që ka nevoj më shumë se pra zë tjetër në këto momente. Jurgeni, me gjithë se aji është i forë, si shtoni ju. Si do të edhe njerë, pra për tja u këthon njerëzve, si do të jetë gjithë organizimi, qëfar i pret nesër në rrugën Pjetër Bogdani? Atia? Unë ditë them që i pret një super street party, edhe aty mund të vinë të arktohen, të kërcejnë, të këndojnë, të bëjnë solidarë dhe të bëjnë humanizëm. Filon në orën 12 dhe nuk duhet të arrojë askush dhe mbaron në orën 12 natës. Kështu që gjithse cili pastaj e ka kjo ajo pjesa e... Mirë, sigurisht pastaj është me mundësi për një pjesë njëzë, sigurisht, por edhe njerë unë duhet të them fort të gjithë, pëse ata që e kanë logaritur për të shpenzuar për jetën e natës, këtë fundjavë, por edhe uroj që të ketë edhe fundjava tjera, apo ditë tjera që ju të tërhiqni vëmëndin e tyre, që ato para që kanë vendosur, do mos do të shpenzojnë pakten për një kauz shumë të mirë, shumë solidare, po e quajmë kështu, se nuk duha ta quaj bamirësie, se në fakt nuk është vetëm bamirësie, është më shumë sa kaqë, ti t'i shpenzojnë për mirë, ti t'i shpenzojnë për diçka të mirë.
Unë e vlerësoj shumë atë që keni marrë ju për sipër. Dhe sigurisht i falenderoj gjithë ata që u mbështesin. Keni edhe mbështetje mediatike, do të kemi mundësi t'ju Ora News gjithashtu është partneri juaj dhe ne do të jemi bashkëpunues dhe mbështetës tot dhe unë po bëhem pjesë dhe po ftoj të gjithë ata që po na ndjekin në këtë momente, nesër mos mungojnë aty. Qoftë edhe një birr ta pin për Jurgenin në kuptimin e mirë të fjalës, pra ta kontribuojnë për Jurgenin. Dhe unë uroj shumë sukses edhe shumë faleminderit që ndatë me ne dhe uroj vërtet që të ketë solidaritet dhe ju jeni shembull shumë i mirë. Bravo. Faleminderit. Faleminderit. Edhe një herë regjia na ndihmoi me spotin. Dhe sigurisht pas pak do të jemi në pjesën e tretë të programit tonë, do të flasim përsëri për trim, por për disa aktivitete që janë zhvilluar në shkollat e mesme. Mos u largoni, qëndroni me ne.